Tirana e ka shtruar tashmë tapetin e saj festiv nga mëngjesi dhe deri në mbrëmje. Të gjithë qytetarët e Tiranës, ata që duan ta vizitojnë Tiranën, janë të mirë pritur për të shijuar pamjen e bukur që qyteti ka marrë. Ne do u tregojmë njëkohësisht të dyja versionet, një mëngjes në Tiranë dhe një mbrëmje e bukur, për ta shijuar edhe për të thënë fund gëzuar, sepse është një atmosferë festive. Tirana po përgatitet për natën më të gjatë të vitit, atë të ndërrimit të viteve. Dhe atmosfera festive ndjehet kudo në krye qytetin shqiptar. Shtëpizat e fshatit të festave, të vendosura në sheshin Skënderbej, janë kthyer në një hapësirë festive, ku qytetarët mund të kalojnë kohën dhe të argëtohen jo vetëm gjatë ditës, por veçanërisht gjatë orëve të mbrëmjes. E bukur ditën, kur lulëzon nga natyra, dhe ma gjepsës e natën, kur ndryçon nga dritat e festave. Këtë vit, zbukurimi Tiranës ka nisur herët, që në ditët e para të muajit nëntor, tradit e ndjekur në shumë krye qytetet e botës. Nëse hidhni një vështrim në të gjithë Tiranën, a ju duket mua e bukur, duke nisur nga një ecje në pedonalin e qytetit, aty ku dritat, zërat e qytetarve, muzika në sfond, e bonecjën duaj shplotëse dhe argëtuese. Dhe nëse kërkoni më tepër argëtim, duhet të drejtoheni në sheshin Skënderbej. Aty gjelëron gjithçka. Hapësira për fëmijët, hapësira për të rinjtë dhe të gjitha moshat. Njerëz që trokasin gotat, të tjerë që bëjnë blerje e të tjerë që argëtohen në lojra të ndryshme. Ndërsa nëse doni një tjetër orientim për të darkuar apo bërë një bisedë miqësore, në këtë prag festash, atë e gjeni në kalane Tiranës. Aty gjithçka ka rrezet e festës. Gazeta Italiane, Corriere della Sera, e ka cilësuar Tiranën si një nga qytetet më të reja me alternativa dhe kosto të ulët në Europën e Re. Tirana është renditur si destinacioni më i mirë për turistët për festat e fundvitit. Bashkia është kujdesur që këtë vit të ketë atmosferë festive dhe shumë të gëzueshme.